Po, kam thënë se kam marrë telefonin vetë administrator e po bora. Nuk e kam numrin e tij. Po. Në çfarë fati? Do të merr njëri. Po, antar kështu ma shumë. Po. Me u bojnë pyetje, ku një kënë tash 4 vjetë, si parlament bashkë Ku jeni tash i zëndi o shok, pas për do parlamentit nuk ti më të kush ma, ja sa flasim pas. Ka majtë një pensioni tash. Po ti se ka, po pse ka ma i dejta këna kanë gjallë kim do të Ka një shkot. Ashtu më mirë vonë se kur jemi dalë për rrugë, për ujë, për drejta, më mirë vonë se kur jemi. Tu është tash 20 vjet pas që të rruga, pa ardhur, pa thënë subat janë futet s'ka rrugë. Nuk ka qenë dalin rrugat, Po shumë është kufi dhe lagjet qytetit dalin rrugat, s'ka bë vakim. Ja, për besë. Ose një atë edhe më shmirë arë bëti. Kjo është një katastrofë për shtetin, se le për neve. Për shtetin me pa dikush si turist, ai një Na kanë harruar. 2025 s'ka rruga hoti i ri. Jo sot. Veproj. Kjo është jashtë normave, njerëzore. Nuk ka rëndësi se ku japim. Me kanë pa rrugë, pa ujë, pa drejta, është skandal. S'ka që i ka të kush thosh. Mos i kaloj me karroc, murzuj që nërë. Sa vetë marrë me një bota venë se s'vinë për hallet popull kurrë. Ja, një interes. Çka ka flet? Për që dalin protestat? Protestë dalim për rruga, për ujë, se nuk na i kanë shtruar tash 30 vjet. Kanë hitu po tash 20 vjet, ala s'ka ardhur kush më ne. Sa vinë vodimet, ne vinë na thonë bëjmë namin, ne s'kan bën kurrë sen. Tani ky popull është pa as drejta s'ka pas veç tash 2 vjet. Absolutisht, rrugën peshkit një vetë si është, kena 1000 kilo, një kilometër rrugë pa qit. Prandaj shtetit ne bjen mbrapa ose për ndryshe tanë do të bojkotojmë zgjedhjet. Nuk do të shkojnë asnjë prej këtyre me votuar.